Në vijim do të ofrojmë një konspekt të librit të autorit Jack Goody, titulluar Renaissances the One or the Many, Rilindjet një apo shumë. Në këtë libër, autori vazhdon kritikën e tij të qëndrueshme ndaj historiografisë eurocentrike, duke sfiduar idenë e veçantisë dhe unicitetit të rilindjes evropiane. Kjo vepër është një kulmim i projektit të tij afatgjatë për të dekonstruktuar narrativën e ashtu quajtur ngjitja e perëndimit, siç shfaqet veçanërisht në librin e tij të mëparshëm The Theft of History, botuar në vitin 2006. Në librin e tij Rilindjet një apo shumë, autori ngre pyetjen nëse lulëzimi intelektual, artistik dhe socioekonomik i Evropës nga shekulli XIV deri në të XVI ishte me të vërtetë unik apo nëse fenomene të ngjashme rilindjesh mund të identifikohen edhe në qytetërime të tjera. Përgjigjja e tij është njëkohësisht krahasuese dhe korrigjuese. Po, rilindja evropiane ishte transformuese, por ajo nuk ishte një dukuri e vetme në historinë njerëzore. Përkundrazi, ai propozon një kornizë krahasuese dhe ndërkulturore që zbulon shumë rilindje në histori, secila prej të cilave përfshin ringjallje kulturore, një shkallë të sekularizmit dhe lulëzim socioekonomik. Teza qendrore e librit është se rilindja evropiane nuk duhet të kuptohet si një mrekulli e veçuar e gjenisë evropiane, por si një nga shumë rilindje kulturore në botë, të ndikuara nga dhe në fakt të varura nga kontaktet ndërkulturore, sidomos me botën islame dhe Azinë. Sipas tij, rilindja evropiane nuk ishte një fenomen i izoluar apo vetëm evropian, por përkundrazi një shembull i dukshëm i një modeli më të gjerë e të përsëritur që mund të vërehet në shumë qytetërime botërore. Ai identifikon tre veçori kryesore të këtyre rilindjeve: një kthim drejt së kaluarës, një tendencë drejt sekularizimit dhe një lulëzim socioekonomik. Siç shprehet autori, rilindja evropiane nuk ishte një mrekulli e njëhershme e qytetërimit perëndimor, por pjesë e ritmeve dhe cikleve normale të historisë. Ky rikonceptim nuk ka për qëllim vetëm të kritikojë historiografinë eurocentrike, por edhe të vërë në pikëtirë rrëfimin e madh që përshkruan historinë evropiane si një rrugë e pashmangshme drejt modernitetit. Struktura e librit pasqyron këtë ambicie krahasuese. 3 kapitujt e parë parashtrojnë kornizën teorike të autorit dhe kritikën e tij ndaj historiografisë evropiane. Kapitujt 4 deri në të 7 shqyrtojnë rilindjet në Islam, Judaizëm, Indi dhe Kinë, ndërsa kapitulli përfundimtar rikthehet tek rilindja evropiane brenda këtij këndvështrimi të gjerë. Në të gjithë librin, autori përpiqet të shkëputë rilindjen nga narrativa e madhe e historisë evropiane dhe të tregojë se veçantia e saj e supozuar është më shumë një produkt i paragjykimeve historiografike se sa i realitetit historik. Autori e zhvillon argumentin e tij në 3 drejtime kryesore. Së pari, ai ofron një tipologji të rilindjeve, të cilat i përcakton nga 3 karakteristika të përsëritura: kthimi tek një kaluar e idealizuar, një zhvendosje drejt sekularizmit dhe një lulëzim socioekonomik. Autori argumenton se përdorimi i shkrimit dhe i kulturave tekstuale në këto lëvizje është thelbësor për suksesin e tyre, pasi i lejon shoqëritë të ruajnë një distancë kritike ndaj të tashmes dhe të lidhen me të kaluara në mënyrë krijuese. Ai pranon se këto ringjallje shpesh lindin si përgjigje ndaj periudhave të rënjes ose shtypjes kulturore, siç ndodhi në shekujt e errët në Evropë, por thekson se ky model nuk është ekskluziv për Evropën. Së dyti, autori e thekson me forcë origjinën ndërkulturore dhe hibride të asaj që zakonisht quhet rilindje evropiane. Ai vën në pa kontributet arabe dhe hebraike në shkencë dhe mjekësi, rëndësinë e rrjeteve tregtare aziatike, si dhe transmetimin e dijes klasike përmes dietarëve mysliman. Duke theksuar këto lidhje, autori rrëzon idenë e rilindjes si një rilindje të pastër evropiane të antikitetit. Përkundrazi, ai e paraqet atë si pjesë të një fenomeni më të gjerë botë të shkëmbimit të dijes dhe rinovimit kulturor. Së treti, autori argumenton në mënyrë provokuese se rilindja evropiane ishte transformuese për shkak të prapambetjes së jashtëzakonshme që kishte paraprirë ata, pra për shkak të thellësisë së shkëputjes historike që kishte përjetuar Evropa. Sipas tij, ndikimi i madh i rilindjes evropiane nuk buron nga ndonjë gjeneritet i brendshëm evropian, por nga fakti se Evropa kishte kaluar në një periudhë errësire më të thellë se sa qytetërimet e tjera. Ai nuk e mohon rëndësinë historike të rilindjes evropiane, por vën në dyshim arsyet pse ajo është trajtuar si zhvillimi më përfaqësues dhe universal në histori. Megjithëse libri i autorit është një korrigjim i fuqishëm ndaj eurocentrizmit dhe ofron një pasqyrë të pasur mbi modelet e historisë intelektuale globale, ai nuk është pa mangësi. Kapitujt e mesëm, ata për Islamin, Judaizmin, Indinë dhe Kinën, janë kritikuar nga disa autorë për faktin se janë shumë skematik dhe të mbështetur më shumë në historitë e përgjithshme
se sa në burime parsorë. Për shembull, trajtimi i neokonfucianizmit si një traditë thjesht racionaliste dhe sekulare në konflikt me budizmin është një thjeshtim i tepruar i një peizazhi shumë kompleks intelektual. Autori her pas here bie gjithashtu në pasaktësi historike dhe përgjithësime të rrezikshme. Për më tepër, specialistët mund të vërejnë me të drejtë mungesën e veprave madhore si ato të Benjamin Elmanit mbi shkencën kineze, që do ta kishin pasuruar analizën krahasuese të autorit. Në ana stilistike, libri ndonjëherë vuan nga mungesa e ndërhyrjes së për shkak të fushës së gjerë të trajtimit, autori lëviz ndërmjet periudhave kohore dhe kulturave në mënyrë që mund të çorientojë lexuesin. Megjithatë, këto mangësi strukturore nuk e dëmtojnë seriozisht kontributin kryesor të librit. Në fund të fundit, libri i autorit arrin të riformulojë njërin nga narrativat qendrore të historisë evropiane. Ndërsa autori nuk e mohon rëndësinë historike të rilindjes evropiane, ai ngul këmbë për një vlerësim më të përmbajtur dhe krahasues të veçantisë së saj. Siç shprehet edhe ai, qëllimi nuk është të mohohet veçantia historike e rilindjes, ne mund të pranojmë se askund tjetër përveç Italisë së rilindjes nuk ndodhi një shpërthim i menjëhershëm përpara, por duhet gjithashtu të pranojmë se kjo ishte një pasojë e një grupi të veçantë rrethanash, jo ndonjë përsie të lindur të qytetërimit evropian. Në këtë mënyrë, libri i autorit na sfidon të mendojmë përtej narrativave provinciale dhe të njohim aftësinë e përbashkët njerëzore për rilindje kulturore. Është një kontribut provokues dhe i menduar mirë në fushën gjithnjë në rritje të historisë globale dhe duhet lexuar jo vetëm nga historianët e Evropës, por nga kushdo që është i interesuar për rrjedhat e gjata të zhvillimit qytetërues. Duke vepruar kështu, ai jo vetëm që kritikon traditën historiografike të përjashtimit evropian, por edhe nxit historianët të përqafojnë një vizion më gjithëpërfshirës dhe të ndërlidhur të së kalurës njerëzore.